Zonja dhe zotrim, mirë mbrëma, pas pak në revistën televizive do të ndiqni. Së shpejti do të ketë një rishikim të çmimeve të referencës për zonat e veçanta në Bregdet, ndërkohë që udhëzimi i prezantuar nga Ministri i Financave parashikon amortizim të çmimeve të referencës me 1% në vit në varësi të moshës së ndërtesës. Me nisjen e vitit të ri, fillon dhe projekti pilot i mësuesve rezerv, 82 mësues do të zëvendësojnë kolegët, kur ata të mungojnë apo janë me leje, por do të ndihmojnë edhe nxënësit të cilët janë mbrapa me mësime. Një politikan i opozitës serbe është rrahur brutalisht pasi vizitoi varrin e Adem Jesharit në Prekaz. Mediat në Kosovë dyshojnë se pas këtij akti dhune fshihet çrbimi i sekret serb dhe Milan Radojičić, organizatori i sulmit serb në veri të Kosovës, ku vra dhe një polic. Në pikën kufitare të Kapshticës është krijuar rradhë gjatë ditën e premte, ku qytetarët thanë se pritën deri në 2 orë për të kaluar në dogan, shkak është bërë pala greke që po punonte me një sportel. Emigrantët shqiptar tani po kthehen në Greqi, ku punojnë dhe jetojnë. Europa është goditur nga një ciklon i fuqishëm që ka sjellë rreshje të dendura shiu, përmbytje dhe temperatura të acarta. Cikloni Befana pritet të godasë edhe Italinë gjatë natës, ndërkohë që nuk përjashtohet mundësia që të vijë në Ballkan. Duke filluar nga dita e diel, temperaturat në vendin tonë do të ulen ndjeshëm. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas siklis. Na ndiqni. Jemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Në ditët e para të janarit ka nisur projekti pilot ku 82 mësues do t'jenë dispozicion të 30 shkollave. Mësuesit që mungojnë do të zëvendësohen nga kolegë të cilët do të ndihmojnë dhe nxënësit që kanë mbetur mbrapa me mësime. Duke nisur nga java e ardhshme, 30 shkolla në të gjithë vendin do të pilotojnë programin e mësuesve në dispozicion, që do të thotë se në rast se do një mungese nga ana e arsimtarëve, do të bëhet më një herë i mundur zëvendësimi i tyre me mësues të posaçëm. Nisma është ndërmarrë me qëllim rritjen e cilësisë së shërbimit të ofruar në sistemin arsimor para universitar, që nxënësit mos të humbin asnjë orë nga orari mësimor dhe nga procesi mësimor në vimësi. Zyra vendore arsimore do të emërojë mësues, ka detyrimin që të emërojë mësues që kanë mbetur pa ngarkesë mësimore në fillim të vitit shkollor, por në mungesë të tyre do të marrë aplikant nga portali Mësues për Shqipërinë. Mësuesit në dispozicion do t'i japin dhe orë përforcuese në lëndë të caktuara për t'u ardhur në ndihmë edhe nxënësve me arritje të ulta. Do të jenë drejtuesit e shkollave që do të përcaktojnë grupet e nxënësve në nevojë për përforcim dhe do të hartojnë orarin për to për secilën javë mësimore. Qëllimi i kësaj skeme pilotimi është të përforcojnë edhe i njohurit e tyre. Ato klasa ose nxënës që cilat ka bëshllëqin, nxënësit me anë të këtyre mësuesve në dispozicion, të përforcojnë njohurit e tyre duke rritur nivelin akademik të klasës. Ky program i ri do të përfshijë 82 mësues në 30 shkolla të ndryshme, me qëllim që institucionet arsimore të zhvillojnë të gjitha orët mësimore me pranim të mësuesve, për të mos krijuar bëshllëqje tek nxënësit. Gjatorve të fundit ka patur radhë në pikën kufitare të Kapshticës në dalje, pasi emigrantët që kaluan festat pranë familjeve në Shqipëri, po kthehen në Greqi. Ndodhemi në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ndërkohë që emigrantët që jetojnë në shtetin grek janë duke u kthyer në vendet e tyre ku jetojnë edhe punojnë pas kalimit të festave të fundvitit në Shqipëri. Kjo ka sjell që fluksi të shtohet, por ndërkohë pala greke është duke punuar me sportele të reduktuara dhe kjo ka sjell krijimin e radhëve në pritje kryesisht në tokën neutrale. Kishim Shqipëri, tonë tani po ikim për në punën, vende punës. Çfarë më presin tani në rradhë këtu kur na futin mëna? Sa kohë keni që prisni, keni shumë? Po, kemi ajo orë gjys. Që kemi ardhur këtu, ti që presim tani në rradhë. Palë kur do sosim. Kaluam festat për Shqipëri, erdhëm, normale është, e dihet se çdo vit kështu ndodhin. Tashi, tashu është. Ka pasur radhë? Si duket? Po. Jo, sot duket normal. E pritsha për më shumë, se të kisha më shumë radhë, po duket normal.
Në rrethana të tilla, policia jon kufitare ka pasur disa takime me policinë greke, të cilve ju ka kërkuar shtimin e sporteleve. Pala shqiptare po punon me kapacitetin maksimal me 4 sportele në dalje dhe 3 në hyrje, ndërkohë që grekët me 2 në hyrje e 1 në dalje, por ka dhe alternime në varësi të situatës. Sa i takon 24 orëve të fundit përmes kësaj pike kufitare, kanë dalë mbi 5000 shtetas, ndërsa një numër më i vogël paraqitet në hyrje të shtetit shqiptar, me rreth 2000 shtetas shqiptare të huaj. Ministri i Financave Ervin Mete njoftoi se do të ketë ndryshime të taksimit për shitbljerjen e pronave. Së shpejti do të ketë një rishikim të çmimeve të referencës për zonat e veçanta në Bregdet. Në konferencën e parë për shtyp për vitin 2024, ministri i Financave dhe Ekonomisë Ervin Mete prezantoi zhvillimet kryesore ekonomike që diktuan vitin 2023, si dhe parashikimet për vitin aktual. Në fjalën e tij ai vlersoi daljen nga lista gri e Manival, sezonin turistik si dhe investimet e huaja direkte. Sa i përket vitit aktual, ministri informoi se është duke u hartuar një ulzim i cili vendos një rregull të ri lidhur me taksimin e kalimit të pronësisë. Në kuadrin të ligjit për tatimin vitar është hartuar edhe udhëzimi i ri lidhur me taksimin e kalimit pronësis, ku kemi gjetur me vend që të vendosim një rregull të ri në bazë të cilit çmimet e referencës së banesave do të amortizohen me 1% në vit në varësi të moshës së ndërtesës. Gjatë vitit do të ketë një rishikim të çmimeve të referencës dhe në Bregdet me ndarje zonash saktuara që do të reflektojnë rritjen e çmimeve në këto zona. Mete bëri me dije se në muajt e parë të vitit do të finalizohen vendimet që specifikojnë rritjen e pagave për të gjitha kategoritë. Nga mesi vitit 2024 do të ketë një rritje të konsiderueshme të pagave, me synimin që brenda këtij viti të arrijmë pagën mesatare prej 900 euro në sektorin publik. Në total, efekti vjetor për financimin e reformës pagave llogaritet në afro 40 miliard lek. Ministri theksoi se rritja e mëtejshme ekonomike do të mbështetet nga buxheti i vitit 2024, i cili parashikon 7 miliard euro shpenzime publike të planifikuara, zbritje të borxhit publik në nivelin e 60% dhe mbi 634 miliard lek të ardhurat tatimore të parashikuara. Media prestigjioze franceze Le Figaro e rendit Shqipërinë në 15 destinacionet për të vizituar në vitin 2024. Në shkrim vlerësohen jo vetëm bukuritë e natyrës, por dhe raporti pozitiv mes cilësisë dhe kostos. Shqipëria hyn në hartën e destinacioneve turistike më interesante për të vizituar gjatë këtij viti. Pas një shifre rekord turistësh të regjistruar gjatë 2023-shit, parashikimet janë tejet optimiste edhe për këtë vit, dhe kjo vjen edhe nga media të rëndësishme ndërkombëtare si Le Figaro. Media franceze me reputacionin ndërkombëtar rendit Shqipërinë si një nga 15 destinacionet më të bukura për 2024-ën. Shkrimi evidenton se plazhet me rër të bardhë dhe ujërat e bruzë janë pika e fortë e Shqipërisë që e rendisin atë në këtë rankim turistik krahas Kilit, Tahitit, Koresë së Jugut e të tjerë. Prestigjioza franceze ndalet edhe tek lumi i Vjosës, i vetmi lumi i egër në Evropë dhe po ashtu në pasuritë e trashëgimisë kulturore, ku Berati sugjerohet si një destinacion, paharuar këtu edhe Gjirokastrën. Në shkrimin e saj, Le Figaro e konsideron Shqipërinë një destinacion interesant edhe për raportin e favorshëm mes cilësisë dhe çmimeve të kënaqshme. Le Figaro vjen me këtë vlerësim pozitiv për turizmin shqiptar, ndërsa më herët Shqipëria turistike pati vëmendjen edhe të rjetit CNN, i cili gjithashtu fton lexuesit e tij ta konsiderojnë Shqipërinë destinacionin për tu vizituar gjatë 2024-s. Policia e Durrësit njofton se ka nisur hetimin për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në datën 2 janar, kur një grua 41 vjeçare nga Durrësi i ka dhënë fund jetës duke pirë fotoksin. Dyshohet se shkaki i aktit ekstrem ka qenë denigrimi që 41 vjeçare si kanë bërë në rrjetet sociale. Policia e Durrësit ndërkohë njofton se 41 vjeçaria kishte bërë një kallëzim një vit më parë, pikërisht se po bullizohej. Policia e Durrësit thotë se për kallëzimin e bërë në dhjetor të vitit 2022, policia ka kryer të gjitha veprimet dhe i ka referuar materialet në prokurori dhe çështja është ende në hetim. Ndërkohë për këtë ngjarje ka reaguar dhe ministri i Brendshëm Taulant Balla, i cili thotë se duhet të bëjmë gjithçka për parandalimin dhe eliminimin e dhunës ndaj grave dhe vajzave. Ju ftojmë të ndjekim një fjalë të tij. Jemi në kushtet, do e quaj unë, situate emergjente, e cila kërkon një adresim të menjëhershëm, dhe kjo nuk arrihet vetëm me forcën e ligjit. Kjo arrihet duke u bërë gjithë bashkë
duke krijuar do ta quajë një koalicion kombëtar të gjithë aktorëve, qofshin këto aktorë të institucioneve shtetërore, por edhe të shoqërisë civile, edhe të medias. Ka tani element të ri të medjave dhe unë jam shumë i qartë për rolin shkatërues të TikTokut në këtë aspekt, si shpërndares i pa kontroluar i dhunës dhe i dëmit që i kryon shoqërisë. Trupi i pajeti Arben Leshit ndodhet ende në Burg, ndërkohë burime nga Ministri e Drejtësisë thonë se trupi nuk do të dorëzohet familjarve deri në përfundim të hetimeve. Arben Leshi u vrë nga Sokol Mjacaj më 15 ditor në Burgun e Peqinit. Prokuroria Elbasanit nuk ka përfunduar hetimet mbi vrasjen e ndodhur më 15 ditor brenda Burgut të Sigurisë së Lartë të Peqinit, ku Sokol Mjacaj qelloi me armë pistolet të dënuarin për jetë Arben Leshi. Këto hetime janë shkak edhe imbatjes në morgun e Tiranës së trupit të pajet të Leshit. Interesit të radio televizionit shqiptar mbi procedurat e të rishjes së trupit nga ambientet e morgut, Ministria e Drejtësisë ju përgjigj se duhet të jetë organi akuzës që e pleje në përfundim të hetimeve dhe njoftojnë familjarët të rishin trupin për kryerjen e ceremonisë mortore. Por në rast të mos interesimin nga ana e familjarëve për të rishur trupin, brenda një afati 60 ditor, morgu i Tiranës duhet të vejë në dieni institucionet vendore për të bërë varrimin e viktimës. Arben Leshi vonte dënimin për vrasjen e një bashkëdhetari në Angli në 10 prill 2012. Ai ekzekutoi Agim Hoxhën në një apartament në qytetin anglez të Southampton dhe më pas trupin e tij e dogji në një makinë tip Mercedes-Benz. Në maj të vitit 2016, ai u ekstradua në Shqipëri ku më pas u burgos në qendrën e vuajtjes së dënimit në Peqin, aty ku u vra nga Mjacaj. Autori ka deklaruar se me Leshin kishte konflikt pasi ky i fundit nuk e kishte pranuar në sektor, por sipas prokurorisë është thjesht alibi dhe pista kryesore. Mbetet vrasja me pages. Ministri i Brendshëm Tauland Balla përshëndeti punën e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve dhe policisë që parandaloi tentativën e arratisjes nga burgu i Fierit të Dan Hutrës. Parandalimi i arratisjes nga burgu i Fierit për 4 të burgosurit është komentuar nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili vlersoi vigjilencën e policisë gjatë vizitës së tij në Fier. Përpjekje të tilla ndodhin shpesh, por fakti që u kap në kohë nga policia e burgjeve dhe nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve tregon që është vepruar në kohë dhe është parandaluar një ngjarje e rëndë. Nisur nga zjarri shkatërues i rënë pak ditë më parë në qytetin e Lushnjës, Balla tha se ka nisur tashmë një inspektim për masat kundër zjarrit në të gjitha mjediset me frekuentim të lartë, si dhe në pallate dhe banesa. Mosimet e nxjerra nga ajo qendër drejtare na vlen tani më për të parë se si respektohen të gjitha rregullat e mbrojtjes kundër zjarrit dhe të shpëtimit në të gjitha këto ndërtesa dhe jo vetëm, po edhe në banesa dhe kudo. Në cilësinë e drejtuesit politik të Partisë Socialiste për Qarkun Fier, Balla zbuloi fokusin e planit të zhvillimit kryesisht në fushat bujqësi dhe agroturizëm. Synojmë që të përmirësojmë infrastrukturën që nxjerr kryesisht Fierin, por dhe bashkitë e tjera në Bregdet, por kjo duhet të shoqërohet edhe me investime në agroturizëm në mënyrë që ta shëndrojmë Fierin në një le të themi destinacion të rëndësishëm të turizmit në vend. Deklaratat e tij erdhën pas takimit që zhvilloi me drejtuesit e bashkive të qarkut Fier. Sot në përvitorin e gazetës së parë opozitare Rilindja Demokratike, mbështetësit e Berishës u grumbulluan poshtë shtëpisë së tij, ndërsa Basha dhe grupi i tij festuan në një hotel në kryeqytet. 33 vjetorin e gazetës Rilindja Demokratike, demokratët e kërmtuan të përqar. Mbështetësit e Berishës e përkujtuan themelimin e gazetës së parë opozitare në vend në protestën para banesës së ish kryeministrit, i cili ndodhet në arrest shtëpie. Ndërsa Lulzim Basha me mbështetësit e tij e kujtuan në fest ditën kur u botua për të parën herë kjo gazetë. Berisha në fjalën e tij çmoi gazetarët kur ajo ndërsaftoi që si ata ashtu edhe qytetarët të ngrihen lartësinë që koha, sipas i apelon për të përmbysur një sistem të ri diktatorial që është instaluar në Shqipëri. Koha na fton të ngrihen edhe një herë, të mos ecim si Sanobyl, të mos mashtrojmë veten. Sot ka vetëm një rrugë, përballja me Tiranën, përballja me të keqen.
ndërsa Basha pas një kohë të gjatë mungese i rikthyer përmes këtij eventi në media, tha se zotimi i tij i parë në programin e PD-s është krijimi i lirisë dhe sigurisë ekonomike në media. Po për të krijuar mekanizmat që do të zbatojnë me barazi paraligjit dhe me dorë të hekurt sigurinë, dinjitetin personal, lirinë personale, por edhe lirinë ekonomike të punojnësve të medias. Mbështetësit e Berishës paralajmëruan vazhdimin e protestave, ndërsa Basha njoftoi se shumë shpejt do të jetë në media për të lançuar projektin e tij politik. Sali Berisha u kontrollua sot nga dy oficerë të policisë së shtetit, por ndonse i është ndaluar komunikimi me persona jashtë familjes, ish-kryeministri ka mbajtur këto ditë fjalime nga dritarja banesës. Policia ka ushtruar kontrollin rutinë banes në ish-kryeministrit Sali Berisha për të verifikuar nëse ai ndodhet në vend banimin e përcaktuar nga gjykata e posaçme. Më sot se dy efektivë të komisariatit numër 1 në kryeqytet kanë komunikuar me ish-kryeministrin Tedera dhe më pas janë larguar. Ish-kryeministri Berisha prej 30 dhjetorit është vendosur në mas në arrestit në shtëpi. Gjykata i ka caktuar atij një policë për ta ruetur, ndërkohë që i kanë ndaluar komunikimet me njerëz jashtë pjesëtarëve të familjes. Por ish-kryeministri në dy ditë të fundit ka mbajtur fjalime nga dritarja e banesës në një pallat në rrugën Mustafa Matoiti në kryeqytet. Me fjalimet ai është drejtuar simpatizantëve të mbledhur poshtë banesës së tij. Nëse kjo është një thyrje masës së sigurisë apo jo, do të duhet të presim reagimin e prokurorëve të çështjes Partizani, Arben Kraja dhe Enkeleta Milonaj, nëse ata do t'i drejtohen nëse jo gjykatës. Në mos respektimin e masës së sigurimit të detyrimit të paraqitjes, prokurorët pritën afro një muaj për t'u drejtuar kuvendit për shtrëngimin e masës nga detyrimi për t'u paraqitur në atë të arrestit në shtëpi. Kujtojmë se Kraja dhe Milonaj në shkresën dërguar kuvendit vendosën dy alternativa për marrjen e autorizimit edhe atë të arrestit në burg. Prej 26 tetorit prokuroria posaçme ka njoftuar se ish-kryeministri Sali Berisha është në netim për dosjen e procedurave të privatizimit të kompleksit sportiv Partizani. Mbi të ka dyshime se favorizoi ndërën e tij Jamar Bërmalltezin, të dy me akuzën e korrupsionit në këtë çështje. Berisha ka mohuar akuzat por edhe ka denoncuar prokurorin për shkelje të kushtetutës në nxjerrjen e masës së sigurisë pa marrë fillimisht autorizim nga kuvendi. Në datën 4 janar, qeveria e Kosovës ka njoftuar lejimin e qarkullimit të makinave me targa serbe në territorin e saj. Ky vendim pason atë të Beogradit që bëri të njëjtën gjë me makinat me targa të Kosovës. Pak ditë pasi Beogradi aplikoi edhe në teren premtimin për të lejuar makinat me targa të Kosovës në territorin e Serbisë, në krahun tjetër qeveria e Kosovës ka bërë të njëjtën gjë, duke lejuar makinat e vendit fqinj të qarkullojnë në territorin e saj me targa serbe të pambuluara, duke respektuar kështu reciprocitetin që kryeministri Albin Kurti e kërkon në vazhdimsi. Pas vendimit të Prishtinës zyrtare, tensionet mes dy vendeve pritet që të ulen, ndërsa qeveria e Kosovës thekson në një deklaratë zyrtare se heqja e regjimit në letër të ngjitseve është akt i fqinjësisë së mirë dhe vjen pas njohjes së plotë të targave të Republikës së Kosovës nga Serbia. Marrveshja për lejimin e makinave me targat e dy vendeve ishte arritur në vitin 2011, por Serbia nuk e lejonte aplikimin në territorin e saj, duke u bindur përfundimisht në 25 dhjetor të vitit të kaluar dhe fillimisht kryeministri Kosovës Albin Kurti theksoi se do të priste aplikimin në teren nga ana e Beogradit, duke u shfaqur skeptik. Mbulimi i simboleve të Serbisë e Kosovës në targat e makinave ishte reflektim i marrveshjes së përkohshme të arritur më 30 shtator të vitit 2021 me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Marrveshja kjo që pasoi tensionet në veriun e Kosovës, që sollën gjithashtu edhe vendimin e qeverisë së Prishtinës për të mos lejuar lëvizjen e makinave me targat serbe. Gjithsesi, pavarësisht aplikimit të marrëveshjes së fundit për targat, Beogradi ka ngul se kjo mas lidhet me lëvizjen e lirë të makinave, por nuk ka asnjë lidhje me negociatat mes palëve për çështje të tjera më thelbësore. Europa është goditur nga cikloni i fuqishëm Befana, që ka sjellë rreshje të dendura shiu, përmbytje dhe temperatura të acarta. Europa qendrore dhe jug perëndimore është përfshirë nga rreshtet e dendura shiu, ndërsa veriu i kontinentit po vuan nga temperaturat mërësisht të ulta. Në Gjermani, rreshtet e shiut kanë rifilluar në rajone që kanë përjetuar përmbytje të vazhdueshme gjatë dy javëve të fundit, duke shtuar edhe më tej zonat e përmbytura. Edhe në Francë, disa qytete në veri gjenden ende në ujë, ndërsa një 73 vjeçar raportohet se humbi jetën pasi makina me të cilën u thonte u përmbyt. Cikloni Befana tashmë është vendosur drejt jugut dhe Italia është përfshirë nga shiu i dendur dhe temperaturat e ulta. Rajone që janë prekur më së shumti janë Toskana, Sardenja dhe Piemonte. Sipas Sky News, situata pritet të përkesohet gjatë orëve të vona të mbrëmjes të së premtes, ku gjithë veriu do të preket nga cikloni, i cili do të shoqërohet me erëra të forta dhe stuhi, ndërsa në Alpe pritet të bjerë së paku gjysmë metre borë. Sipas mediave italiane, cikloni Befana do të lëviz drejt Adriatikut më pas, duke prekur edhe gadishullin e Ballkanit, e sjell me vete për 3 ditë ulje të ndjeshme të temperaturave.
Tensionet mes dy Koreve janë përgjësuar këtë dëpremte pasi Korea e Veriut lëshoi 200 predhe artileri drejt dy ishujve që i përkasin Koreas së Jugut, ndërsa Seuli u kundërpërgjigj me stërvitje ushtarake përgjatë kufirit detar. Banorët e dy ishujve në Korenë e Jugut urdhëruan këtë dëpremte të kërkonin strehim pasi Koreja e Veriut gjuajti më shumë se 200 predhe artilerie. Zjarri artilerist Korano Veriore raportohet se nuk ka shkaktuar dëme në civil apo ushtarak, ndërsa Ministria e Mbrojtjes së Koreës së Jugut njoftoi se si kundërpërgjigje kishte kryer një stërvitje pranë kufirit detar me Korenë e Veriut. Ky është një akt provokimi që përshkallëzon tensionet dhe kërcënon paqen në gadishullin Koran, tha zëdhënësi i shtabit të përgjithshëm i Koreës së Jugut, Lee Sung-yun. Pas zjarrit, të gjitha predhat e artilerisë së Koreës së Veriut ranë në anën veriore të kufirit detar, tha Lee, duke shtuar se ushtria e Koreës së Jugut në bashkëpunim me ushtrinë amerikane po monitoron lëvizjet e Pjenjanit përgjatë bregdetit të saj. Pas të shtënave nga dy anët e kufirit, zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Kinës, Wang Wenbin, bëri thirrje për përmbajtje nga ndërmarrja e veprimeve që përshkallëzojnë tensionet. Stërvitje detare e Koreës së Veriut pranë kufirit shkel marrëveshjen në vitin 2018 dhe ekspertët thonë se Pjenjani mund të intensifikojë testet e saj të armëve në muajt e ardhshëm, duke përshkallëzuar tensionet në gadishull para zgjedhjeve parlamentare të Koreës së Jugut në prill dhe zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara në nëntor. Vjen ende lufta në Gaza, ndërkohë që palët kundërshtojnë numrin e viktimave në konflikt. Ushtria izraelite njoftoi se ka goditur më shumë se 100 objektiva në rripin e bllokuar të Gazas gjatë 24 orëve të fundit. Pavarësisht thirrjeve për armpushim nga shumë shtete, forcat izraelite kanë filluar sulme tokësore dhe ndaj Han Yunis në jug, si nga ajri, toka dhe deti. Si pasojë sulmeve gjatë kësaj periudhe kohore, kanë humbur jetën më shumë se 162 civil, duke çuar numrin e tyre në total sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza në më shumë se 22600, ku pjesa dërmuese e tyre janë gra dhe fëmijë. Sipas ekipeve të shpëtimit në enklav, mijëra të vdekur ndodhen ende në rrënoja të ndërtesave të pallateve dhe institucioneve publike si spitale dhe shkolla e të tjerë. Izraeli kundërshton shifrat, duke pretenduar se Hamasi po ndikon zyrtarët që të prodhojnë shifra të fryra për të krijuar iluzionin e një krize humanitare. Por raportet e OKB-së e kundërshtojnë këtë, duke pretenduar se kanë qenë dëshmitar të një numri masiv të viktimave civil. Mbi 1.9 milion palestinezë janë zhvendosur nga enklava që ka një popullsi prej rreth 2.3 milion banorësh. Këtë të premte, rreth 1.000 forca ushtarake izraelite u nisën të largohen nga lagjet veriore të Gazas, Daraj dhe Al-Tufa, ndërsa ministri izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant u shpreh se është i mendimi që enklava pas përfundimit të luftimeve të qeveriset nga palestinezët me kushtin që të mos jenë armiqtë e Izraelit dhe të mos kryejnë veprime kundër tij. Ndërkohë ministri i jashtëm gjermane Annalena Baerbock ka njoftuar se do të udhtojë të dielën në Izrael dhe Bregun Perëndimor në vizitën e katërt të saj në këtë rajon që nga shpërthimi i luftës në Gaza. Bisedimet pritet të fokusohen në situatën dramatike humanitare në Gaza, situatën në Bregun Perëndimor dhe situatën njerëzakonisht të paqëndrueshme në kufirin Izrael-Liban, si dhe përpjekjet për të siguruar lirimin e sa më shumë pengjeve nga Hamas. Këtu kemi mbritur në fund. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.